Mirëmbrëma miq, gjykata ka shtyrë ose më saktë ja ka kaluar për gjykim gjykatës së shkallës së parë çështjen se kujt i takon sigla, simboli i PD-s, vulat e PD-s, duke zgjatur kështu kalvarin e sherrit midis dy grupimeve, grupimit të Lulzim Bashës dhe të Sali Berishës. Sali Berisha ndërkohë ka ndërmarrë një miting, le të themi, me mbështetësit e tia, si një lloj presioni ndaj gjykatës, por nuk mund të quhet i tillë në momentin që kjo gjykatë, le themi, është imune në drejtim të këtyre, sepse nuk është se do marrë një vendim, thjesht e ka kthyer për rigjykim, dhe për faktin që numri mbështetësve të Sali Berishës është një numër i ulët, çka në një farë mënyre nuk është në gjendje të krijojë atë masën kritike për presion. Gjithsesi, Berisha e bëri të vetën, por problemi është që Berishës, le të themi, i ka mungon, po i mungon vaji i kandilit. Që i mungon mitingjeve të tia? Mitingjeve të tia i mungon rinia. Ata që neve shohim si ndjekës të ti, më shumë se sa gjysma, janë mosha 60 vjeçare, janë një mosh që ndoshta dikur, kur është përmbysur komunizmi, kanë qënë të rinjë, por sot janë të tilë që o janë prak të pensionit, o janë pensionistë. Dhe kjo bën që të kemi një mungesë entuziasmi shumë të madhe, sepse entuziasmin e bie rinia. Dhe rinia në atë miting mungon, ose janë disa të rinj të cilët në një farë mënyre shikojnë PD-n si vend punësimi, po nuk janë nga ata që e kanë me zëmër, me zjarë, militantët klasik të partive. Dhe kjo bën që përveç se të jetë një miting, një tubim i flashkët, të jetë edhe pa perspektivë, sepse rinia sjell perspektivën. Kjo është e kuptueshme duke u nisur nga mosha e Zotit Berisha. Mosha e Zotit Berisha po i afrohet 80-tave, e ka kaluar 79-ën, është datëlindja 44, në tetorin që vjen bën 80 vjeç. Dhe si i tillë natyrisht është diçka e huaj edhe për 50 vjeçarët e sotëm, lërë më pasaj për 20 dhe 30 vjeçarët që duhet të ishin prezent në miting. Dhe kjo natyrisht që ka një munges shpresat të madhe, por jo vetëm kaq. Njerëzit shofin në mitingje bashkëmoshatar të Berishës, janë kolegët e ti që dikur ishin 45-50 vjeçarë dhe le themi ishin në rreshtin e parë të përmbysjes së komunizmit. Ishin po ata që morën benefitet, ishin po ata që më vonë patën akuzat e rënda për korrupsion dhe për shkak të cilve PD-ja humbi me një rezultat skandaloz në 2013, me një rezultat të papar, e kishte parë vetëm partia e punës, kur humbi në zgjedhjet e 92-shit të atill rezultat. Kështu që, kjo shumicë faktorësh e bën që mitingu i Berishës të ishte jo produktiv, mitingu i Berishës mbi të gjitha, është i zymë për një të ardhme të Partisë Demokratike, më saktë të fraksionit Berisha. Ndoshta duhet një, le themi, një make-up, ndoshta edhe vetë vajza e ti në kryet të PD-s do ishte një ndryshim, sepse ajo do binte grupin e njerëzve të saj duke bërë një refreskim të Partisë Demokratike dhe të portretëve të Partisë Demokratike. Si që thash, aty një pjesë e tyre, sa qofta dhe gjysma, janë njerës që janë konsumuar me pushtet, janë konsumuar me dy herë ardhjet në pushtet që ka bërë Berisha, nuk mund të ketë një herë të tretë për ta. Da i thash që ndoshta edhe prania e Argita Berishës do ishte një prekje ndryshe, por vetë Berisha politikisht dhe nga ajo që mund të themi PR-i, public relation, ka marrë fundë.
Si gjithmonë, unë mbyllje ju falenderoj që më ndoqët, ju rikujtoj që duhet të bëni pjesë e kanalit tonë në YouTube, Dritare TV, kjo së është me detyrim, është me dëshirë, por duke u bërë pjesë e kanaleve tona në YouTube, juve ju vinë me njëherë lajmet për transmitimet të reja që bëhen dhe neve s'kemi vetëm politikë, kemi edhe shumë histori, kemi edhe shumë turizm, çka ju ndihmon për të njohur identitetin, edhe për të njohur vendet e reja ku mund të shkoni për dreka ose për darka, ose të dilni me familjen për një fundjavë. Gjithashtu edhe komentin tuaj. Faleminderit që më ndoqët.